Një gjë shqetësuese që përmendet në rezolutën e fundit dhe që nuk është përmendur asnjëherë në rezolutat e mëparshme është se viteve të fundit janë vërejtur investime të mëdha private në media, përmes të cilave është krijuar mundësia e ndërhyrjes dhe ndëkimit në disa mediume kryesore dhe në ato online, të cilat po përdoren për qëllime biznesore dhe shantazh politik. Pra këtu kërkojnë vëmendjen e kuvendit dhe qeverisë që të marrë masa dhe të kuptojmë më shumë se çfarë po ndodh me funksionimin e medias, me transparencën, si dhe me identifikimin e pronësisë së mediumeve. Rezoluta mirëpret emërimin e bordit të ri të transmetuesit publik të RTK-s në mënyrë transparente dhe të bazuar në merita. Këto përmirësime qeverisë janë përparim për qytetarët dhe për imazhin e shtetit të Republikës Kosovës, që duhet t'i gëzohemi të gjithë. E ky është vetëm viti i parë. Progresi do të shtohet e puna e mirë do të intensifikohet. Faleminderit.